Rikthehemi sërish tani për të vazhduar me pjesën tjetër të emisionit për ditën e sotme. Kemi folur shumë për shumë gjëra që kanë të bëjnë me shëndetin, me të ushqyerit shëndetshëm, kemi folur për alergjit, kemi folur për intolerancën, kemi folur për çmos gjatë këtyre javëve, po sot do fokusohemi te ushqimi dhe tek kujdesi ndaj lëkurës. Kam në studio Diola Dosti, nutricioniste. Mirë se erdhe. Faleminderit, kënaqësi erdha prapë, ju premtova që do vi. Shumë kënaqësi të kemi. U riktheva, kënaqësi edhe për mua. Kam marrë një rrugë gjatë, dje kam ardhur nga Tirana, pastaj nga Kosova këtu, po me shumë dëshirë. Vazhdimisht duke lëvizur, duke i mësuar njerëzit si të kujdesen për lëkurën, për ushqimet apo jo? Patjetër, sepse ushqimet realisht ka një rol shumë të madh në lëkurën tonë dhe po ta marrësh, domethënë të fillosh edhe ta analizosh lëkurën, lëkura është një lloj harte. Është totalisht një hartë, është një hartë e cila aty të orienton për mënyrën se si të funksionojnë organet. Për shembull, në qoftë se neve na krijohen shumë të theksuara kjo pjesa këtu, tregon që zora e trash nuk është duke bërë mirë punën. Pra, kjo pjesa midis nuk e di si të quaj, lidhet automatikisht me funksionin edhe me shëndetin e zorës së trash. Pra, nëse ajo është shumë e theksuar, shumë e rrudhosur, na tregon që zora e trash nuk është pastruar siç duhet. Edhe kur zora e trash nuk është e pastër siç duhet, manifestohet në forma të tilla. Apo për shembull, ne e dimë që kur i kemi sytë e fryrë, si puna ime sot, duket që nuk kemi fjetur dhe nuk kemi pushuar mjaftueshëm. Apo për shembull sytë që janë të enjtur ose sytë që janë të nxirë në pjesën e poshtme që tregon një mal funksionim ose një keq funksionim të veshkave. Dhe totalisht është një hartë, është një lloj orientimi për mënyrën se si funksionojnë organet. Por, në anën tjetër, që të funksionojnë mirë organet, që duhet bëjmë? Duhet hajmë mirë, duhet ta pasurojmë trupin me gjitha vitaminat dhe mineralet për cilat ai ka nevojë. Kur flasim për këtë temë, pyetemi më një herë para fare do kishte qenë, po ti haj shëndetshëm sa e ke lëkurën kështu të shndritshme të bukur? Sigurisht. Sigurisht që unë jam e fiksuar fillimisht për pjesën e ushqimeve. Sot kam vendosur pakës një krem pudër të shumë të hollë, por që realisht edhe kremat të cilat unë i përdor për lëkurën time janë gjithë kremat që mund provosh t'i hash dhe nuk bëjnë dëm, sepse unë për herë jam rritur me parimin që mos i vendosim lëkurës asnjë gjë që nuk mund ta konsumojmë. Për këtë arsye ushqimi është bazik, ushqimi është i pari. Dhe kujdesi ndaj lëkurës, sidomos në ditët e sotme, duhet të jetë shumë i madh dhe unë do të vendosja një theks të veçantë tek juve, tek personazhet të cilët janë vazhdimisht pjesë e mediave, sepse në të njëjtën kohë ju jepni edhe një shembull për mënyrën se si duhet të kujdesemi për lëkurën tonë. Unë e di që personazhet që janë pjesë e botës së medias janë vazhdimisht, domethënë janë me krem pudër gjithkohën, prandaj ushqimi duhet të jetë primar. Pra, të paktën ta ushqejmë lëkurën së brendshme. Sepse këto që vendosim në sipër janë konsum i jashtëm, them unë. Se është një detaj shumë interesant që thuhet që çdo gjë që ne vendosim në sipërfaqe të lëkurës, për 23 deri në 26 sekonda hyn direkt në sistemin e qarkullimit të gjakut. Dhe imagjino për shembull se sa kimikate mund t'i vendosim neve lëkurës, edhe të themi neve po hajde se vendosim një kimikat, po një kimikat sot, një kimikat nesër, edhe mbushet në botën e kimisë asnjëherë 1+1 nuk bëjnë 2, po 1+1 bëjnë gjithmonë shumë. Kështu që kimikatet kanë efekt kumulativ. Të dalim në atë se çfarë konkretisht duhet, çfarë është ushqimi mirë dhe çfarë nuk është ushqimi mirë, si duhet të kujdesen realisht, çfarë të hanë dhe çfarë të mos hanë njerëzit për të pasur një lëkurë të shëndetshme. Po, primare është që të gjitha ushqimet të cilat ne duhet i marrim, kriteri bazë është që duhet të jenë shumë të pasura me ujë. Pra, përqendrimi më i lartë i tyre duhet të jetë me ujë. Realisht, duke respektuar gjithmonë stinën e frutave edhe të perimeve, ne mund të marrim ushqime të cilat kanë një përqindje shumë të madhe të ujit. Ne në ditët e sotme mund gjejmë edhe bostane nëse shalqirin. Por, duke qenë se i përket stinës së verës, nuk e ka jo vetëm të njëjtën përqendrim të vitaminave dhe të mineraleve, por nuk ka as të njëjtin përqendrim të ujit. Kështu që duke respektuar gjithmonë stinën e frutave edhe të perimeve, ne gjithmonë marrim atë që na duhet. Kriteri numër 2 është që kryesisht këto duhet të jenë ushqime të cilat ka në përqendrimin e tyre ngjyrën jeshile, në përmbajtjen e tyre ngjyrën jeshile, që do thotë që ka një përqendrim të lartë të klorofilit, që është një pigment që na ndihmon neve, na furnizon me oksigjen, domethënë i furnizon të gjitha qelizat tona me oksigjen, dhe kryesisht këto perime, këto fruta,
apo qoftë dhe superushqime të cilat janë me ngjyrë jeshile, tregojnë që kanë shumë antioksidantë dhe ne e të sqaruam pak edhe herën e kaluar që unë isha e ftuar në studio, që antioksidantët janë si të marrësh një fshesë edhe të fillosh pastrosh shtëpinë. Domethënë largojnë të gjitha toksinat. Pra, këto janë dy kriteret bazike dhe gjithmonë kriteri i tretë është që duhet të respektohet në mënyrë rigoroze stina e frutave edhe e perimeve. Çfarë na ofron obori, domethënë? Çfarë të ofron ai babi jot që më thej herën e kaluar, që e përshëndesim përsëri. Që e ka po. Kemi mbjellë ca pemë, ne kemi, domethënë për të gjitha llojeve nga një. Mezi pres të marr një ftesë nga familja jote. Patjetër, kurdo që të kesh dëshirë. Realisht sa më pozitiv është efekti i frutave dhe i ushqimeve natyrale, të cilat janë të stinës, të kultivuara mirë, të ruajtura mirë, në krahasim me ato që janë pak më se janë GMO të gjithë të modifikuara. Shiko, problemi më i madh është ky që ushqimet e modifikuara gjenetikisht janë ushqime të cilat në mënyrë absolute nuk mund të themi që ruajnë të njëjtën densitet të nutrientëve, pra kur flasim në nivel të vitaminave dhe të mineraleve. Marrim shembull kivin, po them kot, ose portokallin, duke qenë se ne i njohim se janë ushqime shumë të pasura me vitaminën C dhe flasim gjëre gjatë për rritjen e sistemit imunitar nëpërmjet kësaj vitamine. Realisht, ku një ushqim i caktuar spërkatet me kimikate, me herbicide, me pesticide, apo nëse është një ushqim GMO ose një ushqim modifikuar gjenetikisht, automatikisht bie niveli ose përqendrimi i vitaminës C. Pra, një portokall, në qoftë se ne kemi në dorën e majt një portokalli i cili është i modifikuar gjenetikisht ose është i spërkatur me pesticide, dhe një organik ose bio nuk kanë të njëjtin përqendrim të vitaminës C. Dhe sigurisht që ne nuk mund të pretendojmë që do t'i marrim gjitha vitaminat dhe mineralet, apo që do të kenë të njëjtin ndikim pozitiv siç mund të ketë një ushqim bio. Domethënë kjo është e padiskutueshme, edhe pse ka shumë debate sot. Ka shumë debate edhe nga teknologët ushqimor, edhe nga bushit e tjera me radhë, të cilët kanë ato pro, ka edhe kundra, teknologjia ushqimore ka bërë të vetën, biznesi në pjesën e ushqimeve ka bërë të vetën, kështu që gjithmonë është një luftë. Megjithatë, unë edhe si biologe, jo vetëm si nutricioniste, mund të them që ka një ndryshim drastik dhe nuk mund të ketë të njëjtin efekt. Prandaj, hajde të përqafojmë sa më shumë ato ushqime të cilat janë natyrale. Edhe një gjë tjetër, një kriter tjetër shumë të rëndësishëm që pas kam haruar ta përmend, është që ushqimet të cilat bëjnë mirë për lëkurën janë edhe ushqime që duhet të kenë të përshëndruara në të acidet yndyrore të shëndetshme, siç është për shembull avokado, siç janë lloje të ndryshme të arrave, të farave, sepse shumica ose jo shumica, po një pjesë goxha e madhe e ndërtimit të qelizave të lëkurës apo të gjithë organizmit ton janë të pasura me acide yndyrore dhe ne realisht na duhet i marrim këto acide yndyrore të shëndetshme në mënyrë që na shkëlqej lëkura. E di kur do vish të unë, Viola? Në gusht, kur bëhen arat. Premtim, ta mbani sepse kemi ara shumë, ne? Wow. Kështu që do shkojmë do mbledhim ara, po. Që mus më kam thirrë ende, imagjinoni. Duhet vija unë që të vishë edhe ti pastaj. Faleminderit Nuk për sugestimin. Nuk po të them që nuk mund të vish më herët se gushti, po të them që të vish në gusht se bëhen arat. Të falenderoj me Gusht shtator, ajo periudhë. Me shumë kënaqësi. Përveç kësaj është rëndësishme që te kujdesi lëkurës automatikisht lidhet edhe me kujdesin ndaj organizmit tonë dhe kujdesi ndaj organizmit tonë është edhe një lloj ndërgjegjësimi për të bërë analizat e ndryshme që lidhen me shëndetin tonë, duke filluar qoftë dhe një niveli i hekurit, ose për shembull provat e mëlçisë, provat e veshkave, bilirubina, transaminazat e tjera me radhë, sepse realisht të bëhen fatmirësisht në gjitha laboratoret, megjithatë ne është edhe dyqani Jet Shop, në cilin mund të marrin referenca të ndryshme që të shkojnë të bëjnë këto X analiza dhe është një orientim shumë i mirë dhe mua më bëhet shumë qefi që ekzistojnë dyqane që shesin produkte natyrale, por në të njëjtën kohë japin edhe rekomandime. Sepse është shumë pjesë e rëndësishme apo jo? Patjetër. Unë në punën time si nutricioniste, kudo që jam, për çfarëdo lloji gjëje që ata duan, qoftë nëse duan një plan ushqimi patologjik, ka një sëmundje të caktuar dhe shkruajnë tek mësimet e djolës që neve kërkojmë këtë gjë nga ti, unë edhe për akne, domethënë, ose për gjëra, për sëmundje të lëkurës, ju them gjithmonë që shiko, le të bëhet një edukat ose një kulturë. Shkoni dhe bëni analizat. Të gjithë ne kemi nevojë ta dimë, jo gjithmonë mëlçia jep shenja. Jo gjithmonë problemet me veshka japin shenja.
Kështu që të paktën një herë në 6 muaj të bëhet një lloj kulture, patjetër, një lloj kulture vetvetes. Shumë përgjithësi kur na bëhet e keqja, atëherë shkojmë në doktor. Dhe ti nuk di më të keqen fare se kur na bëhet e keqja, pastaj ne themi po mirë ta përdojmë të produktin natyral ose këto ushqimet edhe kërkojmë që me një produkt të vetëm ose me një muaj ndryshime në statusin ushqimor të shikojmë domethënë efekt. Duhet të bëhet lifestyle, po, duhet të bëhet. Ne me Ilirin aq shumë kemi diskutuar në 2-3 javët e fundit për ushqimin, për të ushqyerit shëndetshëm, për trupin, për gjitha këto gjëra tjera, sa që më duket do kalojmë nga ato ekstremet vegan do bëhemi. Unë vetë jam futur biologjisë, kështu domethënë jam të mësu organizmi os frontalis, os occipitalis, jam të mësu anatomi, më kupton? Po. Shumë mirë. Realisht edhe ne duhet marrim edhe shembujt më herët. Për shembull, një ndër shembujt është Kleopatra. Pse e përdorte xhelin e aloe verës? Gjelin e aloe verës e përdorte jo vetëm për të pastruar, domethënë gjitha organet, sepse ka efektin e detoksit, po e përdorte edhe për flokët, e përdorte edhe për lëkurën. Pse e përdorej për shembull lëngu i kockave? Lëngu i kockave nëna tona ta bënin lëng nga kockat e supës, përdoret sepse kishte përmbajtje të kolagjenit. Kështu që duke marrë edhe shembujt nga para historia jonë, ose shembull nga gjyshet tona, unë të sëmuresha për shembull në Shqipëri edhe nëna ime do vinte, ndoshta edhe nuk do ta haja atë supën me kolagjen, me lëngun e kockave të pulës, do më kapte kështu për veshje, me zor do ma jep dhe ta arë se s'bën, sepse do bën shumë mirë. Kështu që këta janë shembuj real, këta janë shembuj shumë të mirë, të cilët neve na ndihmojnë të kuptojmë se sa e rëndësishme është të njohim historinë e ushqimeve dhe të dimë ndikimin e tyre në organizmin tonë. Se përket këtyre sëmundjeve, si për shembull fillimisht të nivelit gjenetik, siç është psoriaza, por edhe niveleve të tjera që janë jo gjenetike, por të shkaktuara nga rrethanat ndryshme të jashtme, nga faktorët jashtëm, si ekzema, aknet, domethënë këta çrregullimet të lëkurës tëm që mund ndikohen nga faktorë të ndryshëm, se përket këtyre sa efikase janë ushqimet në trajtimin e këtyre, sa efikase janë ushqimet, ndoshta suplementet, ndoshta edhe gjëra të tilla që ta rregullojnë gjendjen të këtyre. Në të dyja rastet, unë përmenda një shembull të ndezjes dhe të fikjes së dritave për të sqaruar se çfarë ndikimi ka, nuk e di nëse vlen ta them edhe një herë, ta sqaroj edhe një herë këtë pjesën, ndoshta për pjesën e publikut gjerë që mbase nuk na kanë ndjekur, por edhe sëmundjet të cilat janë gjenetike. Nuk do thotë që ti e ke marrë një sëmundje nga babai dhe ti e ke atë gjenin defektoz, në thonjza të quajmë kështu. Por ushqimet kanë efektin on-off të këty, domethënë e ndezjes ose të fikjes, si forma e atij çelësit. Pra nëse ti ushqehesh me ushqime të mira, atë gjenin defektoz që ke ti ai rri ashtu i heshtur. Por nëse ti ushqehesh me ushqime të këqija, ai gjenin defektoz fillon edhe le të themi çliron potencialin e vet dhe shikohen reagimet e tij në lëkurën tonë. Në rastin e psoriazës, për shembull, në ata të cilët ndjekin botën e showbizit e di që Kim Kardashian është e prekur nga psoriaza dhe ajo është duke u trajtuar edhe në këto momente në të cilat neve po flasim nëpërmjet lëngut të selinos. Dhe ka marrë miratimin nuk është doktor faktikisht. Anthony Williams është baba i medical medium për gjithë ata cilët e njohin dhe e ndjekin. Dhe ajo është duke menaxhuar sëmundjen e saj nëpërmjet ushqimeve. Tash ne nuk mund dalim edhe të themi që marrim selinon në dorë, të themi që është urgjent ditja për psoriazis, por realisht japin një ndihmë shumë të madhe dhe gjithë ata të cilët kanë probleme gjenetike ose sëmundje gjenetike nuk duhet të dorëzohen. Pra gjithmonë duhet të kujdesen për veten, të bëjnë vazhdimisht analiza, të marrin ushqime të cilat janë të stinës, të marrin super ushqime, të marrin produkte natyrale që mund të kenë ekstrakte të përqendruara të një X fruti, perimi ose çfarëdo lloj gjëje qoftë dhe ti përdorin, ti fusin në përditshmërinë e tyre sepse vetëm dëm që nuk do kenë, por një gjë që duhet ta theksojmë patjetër është që të gjithë ata të cilët marrin një terapi të caktuar medicinale ose mjekësore, dhe vendosin që të përdorin një produkt natyral, gjithmonë është mirë që të konsultohen me mjekun, sepse fatkeqësia, le të themi, është që ende nuk njihen kundër reaksionet midis përdorimit të një X ilaçi me suplemente të ndryshme. Pra është mirë gjithmonë që të konsultohen me mjekun. Ndërsa nga ana tjetër, tek pjesa e frutave dhe perimet, mjekët duhet të konsultohen. Duhet marrin edhe sugjerimet e nutricionistëve, edhe meqense jemi dhe në kohën e pandemisë, unë një falënderim shumë veçantë sepse realisht mjekët janë heronjt. Vërtet, është e vërtet. Tani kur jemi tek efektet anësore, ne dimë që
kjo efekt ansor na është bërë si një farë lloj kryefjalë. Çdo gjë që e marrim pyesim për efektin ansor sepse kemi krijuar një farë lloj mënyre traumë. Nëse përdoren këto lloj xhelesh, këto lloj suplementesh, kanë efekte ansore? Tani, në qoftë se përdoren bashkë me terapi të caktuar, unë nuk mund të them që ka efekte ansore, por ne jemi organizma të ndryshëm dhe reagojmë në forma të ndryshme. Prandaj, unë sugjeroj që në qoftë se një individ përdor një terapi, ku diun për tension, për hollimin e gjakut, për shembull, një terapi për tiroidet, çfarëdo lloj terapie qoftë, dhe vendosin që të marrin një produkt, një suplement ushqimor, është mirë që të konsultohen me mjekun e tyre. Kurse ata të cilët zgjedhin që të përdorin anën e natyrës për të menaxhuar sëmundjet e tyre, apo qoftë edhe për të rritur sistemin imunitar, se nuk do me thënë që do përdorësh një produkt natyral për të shëruar një sëmundje, apo për ta menaxhuar atë, ata mund ta përdorin lirisht, por ata që kanë një terapi të caktuar, gjithmonë rekomandoj që të konsultohen me mjekun e tyre familjar. Mundemi ne që nuk kemi ndonjë problem për momentin, nuk na është bërë dukshme sepse si kemi bërë analizat ose do shkoni te shopi, do bëni analizat aty fillimisht kur dalim tash për veshit të dy. Hajde Mund t'i përdorim ne këto produkte? Patjetër, janë shumë të mira për rritjen e sistemit imunitar mbi të gjitha, edhe neve e dim, atë që thamë edhe pak më herët, që sot për shkak të ndryshimit të cilësisë të tokës së ajrit nuk mund të pretendojmë që i marrim të gjitha përqendrimet e vitaminave dhe të mineraleve. Shumica, baza jon duhet të jenë frutat, perimet, uji, kryesisht frutat dhe perimet me ngjyrë jeshile. Pjesa tjetër janë suplementar. Suplementet, kujdes, asnjëherë nuk zëvendësojnë ushqimet. Prandaj quhen suplemente. Pra duhet të jenë gjithmonë suplementar, po. Të rrisin sistemin imunitar, ndihmojnë në qarkullimin e gjakut, kanë rol detoksi, janë të pasura me antioksidant, por asnjëherë nuk i zvendësojnë ushqimet. Ato janë baza e jetës tonë. Baza kryesore, po. Mendon që ne më the që ke udhëtuar edhe në Kosovë edhe në Shqipëri dhe e di që je vazhdimisht edhe në Maqedoni në këto vende. Mendon që nëpër tregjet tona ende ekzistojnë këto ushqimet bio, sepse vetë njerëzit e thjesht e punojnë tokën, i kultivojnë dhe dalin në treg dhe e shesin. Jo gjithmonë janë të informuar që mund të shtojnë diçka ekstra në ushqimet e tyre. Mendon që ka ngelur një farë lloj? A kemi ende po thua ushqime bio nga... Po, mendoj një farë lloj tradite kemi, për shembull në fshatin tim mundi shumë njerëz që punojnë tokën, që vetë i shesin produktet e veta, që nuk përdorin këto pesticidet e ndryshme. Ai është një ushqim bio. Shiko, se sot ka një diferencë shumë të madhe, ndoshta edhe një keq interpretim për pjesën e bios. Në kohën më herët nuk ka pasur bio, nuk ka pasur terminologji bio, sepse s'ka pas nevojë se nuk i njihte njeri pesticidet. Pikërisht, po. Kurse sot ka lindur terminologjia bio sepse modifikimet kanë ndërhyrë dora e njeriut, dhe duke qenë se kanë ndërhyrë dora e njeriut, tani janë vendosur disa standardizime që bëhen nga organet ose nga institucionet kompetente për të quajtur një produkt bio apo jo. Unë personalisht si djol, si nutricioniste dhe si biologe, unë për vete shkoj dhe bëj pazarin tek ata që dalin i marrin nga fshati edhe i shesin. Jam shumë herë, domethënë përveç se pjesës që jam pak më e sigurt, le të themi, që e di që ai vjen zbret nga mali për të sjellë ato, por në të njëjtën kohë kam dëshirë që ndihmoj edhe ata që nuk kanë të ardhurat të tjera. Arsyeja e dytë. Ndërsa përsa i përket terminologjisë bio, unë mund të them në disa produkte të cilat unë personalisht kam parë disa, nuk e di si mund të quaj, nuk kam ndjerë as pak mirë, që janë vendosur logot bio, ndoshta pa qenë fare bio. Thjesht mund të jenë bën manipulim. Po domate për shkakun në dimër ka pasur, po domate çat hash domate në dimër, ha kështu një top plastiku. Me zi shkëpute domate nga domate, të paktën unë e kam vëritur më te, është më e theksuar kjo gjë te domatet. Tek domate, tek kastraveci edhe te speci, unë zakonisht se të gjitha këto kanë edhe një aromë, do më thënë karakteristike, dhe mund duke që s'kishin në dimër, do më thënë spec, kastraveca, edhe domate nuk e kanë as aromën e tyre. Kështu që unë personalisht jam pro, edhe pse bëhen në thonjza në gjuhën popullore këto dallaveret e voçkla, siç ka ndodhur për shkak në Shqipëri, e di shumë mirë që ka edhe nga ata që mund të zbresin nga fshati, por që bëjnë manipulime për të shtuar prodhimin e tyre dhe mund vjen shumë keq, por që kryesisht unë ju besoj natyrës dhe atyre që mbas sepse jo edhe ju ndihmojnë pak në ekonominë e tyre shtëpiake, ju japim një dorë, pse jo. Unë du të kthejmë pak të ajo që theti që duhet gjithë t'i bëjnë ato analizat dhe besoj se është mesazhin ndoshta një prej mesazheve më të rëndësishme që mund t'i ke njerëzit që ta dinë që mos i leni gjërat për moment të fundit,
të marrin masa paraprakisht, të përkujdesin paraprakisht, përdorin, se besoj të ne se ekziston edhe mentaliteti mirëfillti i suplementeve dhe i ushqimeve të shëndetshme dhe elementeve shtesë. E di çfarë do bëj unë këtu live tash? Atëherë për gjithë ata të cilët do shkojnë tek EdShopi dhe do marrin atë raportin e analizave që kam për të bërë, unë i ftoj të gjithë që të më shkruajnë tek mësimet e Diolës dhe unë do t'ju bëj falas, do t'ju jap le të themi atë përshkrimi se si ju kanë dalë atyre analiza. Do ta bëj këtë për emisionin tuaj, sepse për mua është një kënaqësi shumë e madhe. Pra shkruani tek mësimet e Diolës, gjithë ju që shkoni në EdShop dhe bëni të gjitha ato analizat dhe unë do t'ju bëj përshkrimin e tyre se për çfarë mund të kenë nevojë ata. Direkt që tash ju thash e kapa telefonit. Bile shiko, jemi që jemi, marrim dhe kameramanin. Ivan, ke dojdesh? Të prajmë analizën. Për shumë festi. Diola, falenderit shumë që ishe sot me ne. Unë do tregoj shumë shkurt adresat se ku mund të gjendet EdShopi, në lokacionet më saktë, është në Shkup Tetov, Kumanov, Struk dhe Ohër, në Shkup në GTC Qendrën Tregtare, në Karposh 3, në Qendrën Tregtare Biser në Aerodrom, në Kumanov e gjeni në Mosha Pjade numër 1, në Tetov rruga Todor Cipovski Mergja numër 40, Struk rruga 13 Korpus numër 1, Ohër rruga Abbas Emin numër 19. Shkoni dhe bëni analizat njerëz se ju tregoj Diola se sa e rëndësishme është t'i bëjmë analizat. Në analizat dhe të mësimet e Diolës shkoni më në që do ju analizoj analizat. Instagram. Po, në të dyja. Në të dyja. Shkoni dhe klikoni like, follow aty, shpejt e shpejt, sa jemi këtu. Do t'i merrni falas, do me thënë ato përshkrimet e analizave. Do ju tregoj falas se çfarë ju duhet, si ju kanë dalë analizat. Po. Analizave. Analizave. Diola, falenderit shumë, është shumë kënaqësi gjithmonë të kemi prezente. Falenderit juve. Edhe një falënderim shumë veçantë për gjithë shqiptarët e Maqedonisë, unë i dua shumë, sepse e di që kam shumë djegës këtu, kështu që jeni shumë të mirë, realisht, dhe unë kam shumë gjanë. Jemi të mirë, Jemi, për mashallah. Mirë, ne jemi në minutën e fundit fare të emisionit për ditën e sotme. Unë do bëj shumë shkurt një thirrje që të na ndjekni në rrjetet tona sociale. Na gjeni në Facebook me emrin Alsat Vismë, shkoni dhe bëjeni like, madje shkoni dhe bëjeni favorites aty që t'ju dalin lajmet tona të parat, sepse e dini që do t'informoheni shumë mirë nëpërmjet kanalit ton në YouTube. Në YouTube dhe në Facebook, në fal. Në fakt se mu lidh goja. Po. Të mora më sysh, se të po shikoja kështu se jam syt me ngjyrë. Po. Bën mashallah. Në Instagram, alsat.mk, në web faqja jon alsat.mk. Alsat.mk. Iliri e ka këtë fobin gjithmonë se mos i ngatron këto, po nuk i ngatron. Njërëm gjithmonë me ngatroj. Gjitha, do me thënë i shof, i ndjeki, gjitha i shof. Po njënën për herë ngatroj kështu në emision. O, Alsat Vismë TV e YouTube-it. Atë YouTube-it e ngatroj më shpesh se gjithë. Edhe kaq po mbak e mend shumë, kështu që faleminderit për shikimin. Alsat TV, kanali jonë në YouTube, shkoni dhe ndiqeni, i keni pjesët e të ftuarve në emisionin tonë, mund ta ndiqni edhe këtë emision qofse ju ka ikur tani me Diolën. Hashtagu jon #al, mund t'i gjeni të gjitha emisionet tona. Dhe mund gjithashtu me hashtagun Rita Ilir. Ne të dy do me thënë. Këtu, a dalim të njëshi? Po nuk ja dukesh të njëshi. Pa e të njëshi i lutem? Dukesh. Sa të mirë. Mirë, po pres në ndërkohë muzikën në prapavi për ta përmbyllur emisionin? Dove sta la musica? Dove è la musica? Po, për ndryshe Iliri po mëson italisht. Oh, bailamos. Come stai bene? Unë po të mësoj frëngjisht për ndryshe, po këti jetë më mirë italishtja, më duket. Sì, io parlo italiano, non troppo bene, ma bene. Così, sì. Po e ka bërë për inatë, Po për inatë bëna, se Se unë fillova frëngjishtën, tha si ti frëngjishtën? do pësoj unë italishten. Edhe për inat ju do bëheni më të mirët në gjuhën tuaj. Shumë faleminderit. Hajde, mbyllim. Ta mbyllim. Mirë, falenderit shumë që na keni ndjekur sot, ne do jemi sërish me ju nesër. Mirupafshim dhe paçi një ditë të bukur. Ciao.